Jam në studio me zotin Adriatik Lapaj, është kreu i Lëvizjes Shqipëria Bëhet Mirëser dhe kënaqësi që të kam në studio. Ti dhe Rama jeni njerëzit që me diasporën po komunikoni, ja? Jo, Rama është rishtas. Dhe pra ti dhe Rama, thashun. Kjo është e vërteta. Shumë mirë që erdhi në këtë ditë, erdhi tek ky moment edhe mua më vjen mirë, nuk kompleksohem, as nuk them po shije bëri dhe ky, jo, shumë mirë, shumë mirë. Që ta qartësojmë për shikusin, zoti Lapaj ka kontaktuar në mënyrë konsistente që nga viti i kaluar me shqiptarët që jetojnë jashtë atdheut, takime të organizuara në Itali, në Greqi, në Britaninë e Madhe, në Suedi dje dhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, apo jo? Që t'jeme sakt. Një pjesë të tyre, po. Pra, dhe jeni ndër njerëzit që kërkoni referendumin për votën e diasporës. Pra, dhash dy fakte për të kuptuar përse vlen komenti juaj më shumë sot se asnjëherë. E para njerë, si ju duk takimi dhe fjalimi Ramës ditë në djeshme? Mua, shiko, a i është në drejtë në vetë të takoj mështetësit e vetë, po dhe jo ata që janë mështetës, po që shkuan aty si mikpritës të kryeministit të vendit. Pastaj ka qasje të cilat edhe dhëna shumë të dyshimta, të cilat tregojnë që një pjesë e madhe administratës shqiptare ka qenë drejt Athinës, duhet të thënë si që është kjo. Dhe kjo nuk është aludim, kjo është fakt, sepse ata hidhin mund të tregojnë mbi 30 kryetar bashkisë që kanë hedhur foto në Facebooku në tyre, nga Sawa apo nga takime që kanë bërë në Athinë dhe në funksion të aktivitetit. Ndërkohë që në 2 muajt e fundit, të gjithë kryetarët e bashkisë Republikës kanë qenë me përjashtime të vogla, kanë qenë në mënyrë të vazhdueshme në Athinë për të organizuar komunitetet aty. Në konsulatën shqiptare në Selanik, po dhe në ambasada shqiptare në Athinë, me shoqata tërkohës ka kërkuar, kam email, unë i kam provuar këto që them, ka kërkuar antarësinë e shoqatave të shqiptarëve në Greqi. A është kjo e drejtë? Unë nuk e shoha problem, le të bëj çdo sa i takon shoqatave, po që të çosh administratën e shtetit shqiptar për të bërë një miting në Greqi. E gjykoni, këtë megjithatë fjalimi. Nuk më thotë gjë, po gjithsesi nuk është.